Në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese sot është diskutuar në lidhje me projektin e OSHE për leximin e matësit të energjisë elektrike një herë në 3 muaj. Sipas drejtorit të OSHE Ardian Çela, leximi do të bëhet një herë në 3 muaj dhe kështu do të jetë edhe pagesa. Sipas Çelës, ky projekt do të zbatohet fillimisht në një zonë të caktuar e më pas do të ketë një shtrirje më të gjerë. Projekti do të jetë në bashkëpunim me entin regulator të energjisë dhe ka si qëllim uljen e mbi faturimeve. Në 2 muajt e tjerë që nuk bëhet leximi, do të i fishkoj fatura në bazë të mesatarës shumë vjeqare. Fatura e muajt të tretë do jetë faturë sistemuse, pra më shumë ose më pak. Kështu është eksperienca dhe në Itali dhe në vëndet tjerë. Ne mendojmë që brënda diku nga shtatori, ne mund të fillojmë me një zonë të caktuar, një rajon të teritori rajonal të caktuar, të fillojmë me leximin 3 mujor, sigurisht bashkëndim edhe me entin regulator, dhe pastaj në muajt vazhdim të shohim për ta zgjeruar në dimensione më të gjëra. Duhet të ndrojmë gjithë amacat induktiv, sepse janë lehtësisht, mund të jenë lehtësisht manovrueshëm po të japim zonave me humbje të mëdha, pra ku ka dhe humbje jo teknike të mëdha, të hynë edhe të priket sistemi i matjes. Çela tha se ky fenomen, edhe pse vijon të jetë prezent, vihet re një numër i ulur i ankesave të qytetarëve. Sigurisht kanë bifaturime, për sa kohë ne nuk e kemi sistemin e matjes online, i cili do ta zeronte mundësinë e bifaturimit, por ne kemi një gjë shumë pozitive. Në qoftë se ne bëjmë krahasimin e ankimimeve që kanë ardhur pranë operatorit shpërndarjes energjisë elektrike për keq faturim, që nga 1 janari i vitit 2015 dhe deri sot, do të shikojmë që numri i ankimimeve për keq faturim është reduktuar me mbi 50%. Në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese u diskutua gjithashtu edhe problematika e gabinave elektrike të amortizuara, të cilat duhet të shpronësohen për të zëvendësuar me gabinat e reja. Duke qenë se problemi kërkon zgjidhje ligjore, kryetari i komisionit Niko Peleshi ka propozuar të zgjidhet me anë të votimit.